güçlü şeyin kreatifini verdi. Ti jemi bashkë edhe festa tjera, unë shumë festa të gëzueshme të presim, në ditë më të mira për gjithë ne, natyrisht për komunën Gjakovës, më së pari, mandej edhe për krejtë Kosovën, po edhe ne besojmë fuqishëm që orë momenti që me dërtit edhe Gjakovës t'i këtet edhe nami, po edhe zhvillimi dikushëm me mundësi e forma të reja. Ju falënderit shumë për gjitha. Në në kofi falënderit për vizitë. Mira për shumë. Falënderit shumë. Falënderit shumë.